Një bandë e trafikut ndërkombëtar të drogës mes Italisë, Spanjës, Shqipërisë dhe Gjermanisë është shkatruar gjatë një operacioni të përbashkët mes autoriteteve italiane dhe atyre shqiptare. Deri më tani janë arrestuar 38 persona, mes cilëve 31 shqiptar, 5 maroken dhe 2 tunizian. Gjatë operacionit janë sekuestruar 130 kg drogë, llojit heroin, kokainë dhe 1 milion euro. Në hetimet e këtij operacioni ishin përfshirë autoritetet italiane, shqiptare, gjermane e spanjolle. Zëvendës drejtori i policisë së shtetit Ardian Cipa gjatë një dalje për mediat u shpreh se operacioni ishte i shtrirë në disa qytete të Shqipërisë, Tiranë, Elbasan, Fier dhe Gramsh. Gjatë operacionit rici janë arrestuar 12 persona në Shqipëri, ndërsa në kërkim janë edhe 4 shtetas të tjerë, 3 shqiptar dhe 1 maroken. Më datë 24 maj 2016, policia shtetit ka zhvilluar një operacion të përbashkët në të njëjtën hapësirë kohore me këto vende, duke identifikuar vendodhjen e këtyre shtetasve dhe arrestimin e tyre me qëllim ekstradimin në drejtim të Italisë. Operacioni i zhvilluar në të njëjtën kohë dhe në Shqipëri dhe në Itali, Spanjë dhe Gjermani, dhe specifikisht në Itali, janë goditur elementët kriminal të grupit strukturuar në qytetet e Monzës, Briancës, Bolonjës, Bolcanos, Brescias, Komos, Gjenovës, Rjetit, Torinos, Triestes, Vicenzas. Ndërkohë në vend tonë lokalizuan dhe u ekzekutuan vendimet e arrestit ndërkombëtar qytetet Tiranë, Durrës, Gramsh, Elbasan, Fier dhe Kavaj. Gjatë operacionit janë arrestuar në total 31 shtetas, prej cilëve 12 në Shqipëri, 1 në Gjermani dhe 1 tjetër në Spanjë. Hetimet kanë filluar që në vitin 2014, ku është zbuluar edhe ekzistenca e një grupi kriminal që kishte degët e saj në Italinë Veriore dhe Shqipëri, dhe ku importohej sasi e madhe heroinës dhe kokainës. Në vijim të hetimeve, karabinierët identifikuan furnizuesit shqiptar dhe kurierët e tyre të cilët transportonin drogën me automjete të modifikuara. Mëtej autoritetet italiane identifikuan rjetin dhe shpërndarësit shqiptar që vepronin në Itali, të cilët bashkëpunonin me maroken dhe tunizian. Të arrestuar në Shqipëri janë Agron Sulmina, Ardit Hyka, Dritan Qela, Erald Zyka, Gazmen Dimni, Kriden Skerçuku, Ilirian Orhan, Anesti Culi dhe Florian Kokonozi.